Ve sot drejtësia politike foli në emër të narkoshtetit. Sot shqiptarët panë që ligjin e dikton Maliqi. Dhe Maliqi është kreu i narkoshtetit Edi Rama. Sot Shqipëria mori mesazhin më të keq që mund merrte. Drejtësia në Shqipëri është e vdekur dhe ligji është kamzhik kundër opozitës dhe jo kundër atyre që janë të korruptuar, të inkriminuar apo shkelës të ligjit. Sot drejtësia politike dha vendim për të dënuar një denoncues të narkotrafikut, ndërkohë mori në mbrojtje narkotrafikantin dhe sërën e tij. Shqiptarët nuk mund të rinë duar kryq. Regjimi po kërcënon çdo shqiptar. Rruga e vetme është të ngrihemi në lartësinë që na kërkojnë qytetarët, në lartësinë që na kërkojnë demokratët, lartësinë që na kërkon detyra jonë. Për më shumë, fjalën ja jap kryetarit të Partisë Demokratike dhe të Opozitës Shqiptare, profesor doktor Sali Berishës. Doktor, fjala për ju.